Tokat bujësore në bashkinë e Devollit zënë një sipërfaqe të konsiderueshme dhe për këtë arsye edhe nevoja për ujitje të tyre është e madhe. Gjithsej në këtë bashki janë në funksion 12 ujmbledhsa në gjendje të mirë, pasi nuk raportohet për asnjë problematik edhe sa i takon shkarkuesave të tyre. Sipërfaqja e tokave bujësore në këtë bashki shkon në rreth 4000 hektar dhe kulturat të cilat mbillen më së shumti janë pemët frutore, kryesisht ato me molle qeshi, ndërsa dhe qepa zënë një sipërfaqe të konsiderueshme ku kryesisht zona e Devollit të Sipërm njihet për kultivimin e qepës së njohur të Poshigradit, edhe perimet zënë një sipërfaqe të konsiderueshme në këtë bashki. Për vaditjen e sipërfaqeve me këto të mbilla, janë në funksion 12 ujmbledhsa, ndërsa burime në drejtorinë e bujqësisë pranë kësaj bashkie bëjnë me dije se në vetëm 3 prej tyre, kapaciteti ujit ka shkuar në masën 90%, përkatësisht në ujmbledhsin e Vërlenit, Koshnicës dhe Gracës. Pjesa tjetër ka arritur në nivelin rreth 60% të kapacitetit, kjo si shkak i mungesës së rreshjeve gjatë kësaj periudhe. Megjithatë, situata do të jetë në monitorim të vazhduar për të siguruar fermerëve sasinë e nevojshme të ujit për vaditjen e tokave bujqësore. Në momentin kur ky proces do të nisë, paralelisht Agjencia e Shërbimeve Utilitare vion pastrimin e kanaleve vaditës në mënyrë që të mos ketë problematika.